Situata e zjarreve në vend paraqitet e përmirësuar, ndërsa strukturat e mbrojtjes civile vijojnë të jenë në terren për shuarin dhe monitorimin e vatrave aktive. Gjatë orëve të fundit janë raportuar 31 vatra zjarri, 3 prej tyre vijojnë aktiv dhe 6 janë në mbikëqyrje. Në menaxhimin e situatës janë angazhuar 370 forca operacionale dhe 22 automjete zjarfikës, ndërsa forcat e armatosura kanë mbështetur operacionet me 70 efektiv dhe 3 helikopter. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, vatrat aktive janë në malin e Dajtit, ku operacioni vijon edhe sot me 20 efektiv të forcave të armatosura, ndërsa në Ballënjë dhe Qafhelmës zjarret ndodhin në terren të vështirë dhe mbahen në monitorim dhe në asnjërin prej këtyre zonave nuk raportohet rrezik për banesat. Situata është përmirësuar gjithashtu edhe në Puk, ku zjarret në Gjegjan, Gojan të vogël dhe Gojan të madh janë shuar plotësisht dhe zona vijon të monitorohet nga strukturat përkatëse. Edhe në qarqet e tjera pjesa më e madhe e vatrave të raportuara është shuar ose mbahet në mbikëqyrje dhe Agjencia e Kombëtare e Mbrojtjes Civile vijon monitorimin në të gjithë territorin, ndërsa kapacitetet operacionale mbeten në gatishmëri për ndërhyrje me prioritet mbrojtjen e jetës, banesave dhe pasurisë së qytetarëve.